Uadhënësit e Eurozonës kanë pezulluar zbatimin e një marveshje faqshkurëtër për lehtësimin e borxheve për Greqinë të mërkurën pas propozimit të qeverisë greke për dhënjen e një shpërblimi për pensionistët e varfër të vendit përpara krishtlindjeve. Ministrat e financave të vendeve anëtare të Eurozonës kishin rënë dakord për t'i dhënë Athinas një kësë ndime që do t'ulte më tej borxhin publik të Greqisë, por vendimi i kryeministrit Tsipras për të akorduar një shumë prej 617 milion eurosh për pensionistët i ka habitur huadhënësit. Pas propozimeve të fundit nga qeveria greke për të shpenzuar burime shtesë fiskale për pensionet, organet tona qeverisëse kanë vënë vendimet e tyre përkohësisht në pritje, deklaroi një zëdhënëse e Eurozonës.